pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ditë ishte në sahabët. Po. Dhe tha amin, amin, amin. E sahabët mbetën të trishtuar. Çfarë është ju pejgamberin alaihi salam të thotë tre herë amin? Çfarë ndodhi? Ishin thjesht aminat të cilat i ndëgjuan. Por jo edhe muhabetin. Jo edhe detyrimin që të thotë amin. Njeriu thot amin për një vepër në fund që të pranohet. U kthy nga sahabët dhe i than, o i dërguar i Allahut, i the amin, amin, amin. Të paktën na informo pse. Çfarë ngjall, çfarë ndodhi? I tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, më erdhi Jibrili alayhi salatu wasalam dhe i tha, o Muhammed, o i dërguar i Allahut. Në qoftë se në një mexhlis, në një konak, në një kuvent përmendet emri yt dhe dëgush nga mendje madhësia, nuk thot Allahumma salli ala Muhammed, Allahu do ta largoj mëshirën prej ti. Thuaj amin, tha, dhe unë thash amin. Tha, në qoftë se ndokush i ka arritur të dhe prindërit gjallë ose njërin prej tyre dhe duke u kujdesur për ta nuk e ka fituar xhennetin, Allahu do ta largojë rahmetin prej ti. Thuaj amin, thash amin. Pastaj tha, o i dërguari i Allahut, në qoftë se Allahu xhaleshanu ja ka mundsuar ndokuj që ta arrijë muajin e Ramazanit e ta kaloj atë dhe nuk është falur nga mëkatet, Allahu e largon rahmetin nga ai. Thuaj amin, dhe thash amin. Këta tre aminet ndalu e vlerësoj se sa herë na e përmendim Muhammedin alayhi salatu wasalam. Ata të cilët të qëndrojnë kashinesh nuk thonë Allahumma salli ala Muhammed. Transmetohet nga Aisha radiallahu anha, tha njëherë tha mu humbi një gjilpon. Gjilpora tha mëra, mu humbi. Ke parasysh kur humbi gjilpona dhe me pas dritën e dunjonsën e gjenë. Tha, ishte në atë periudhë kohore kur ishte terë. Tha, e kërkoja gjilponën, tha se vetëm atë e kisha. Dhe në moment tha u fut pejgamberi alayhis salam brenda, tha dhe me nurin e fytyrës së tij, tha e kam gjetë gjilponën. Dhe i thash, o i dërguari Allahut, kë do ta bëj Allahu mahrum nga kjo dritë? Kush nuk do ta sheh dritën tënde? Tha vetëm ai në mexhlisin e të cilit përmendet emri im dhe ai nuk më dërgon selavat. Vetëm ai nuk do ta sheh këtë.